shohim tani. Mirëmëngjes, nderuar televizionistë, mirë se po takohemi në Mirëmëngjes i Kosovë dhe në rubrikën Shëndeti jo si zakonisht, nga se vërtet kemi një intervistë, edhe pse jo dhe shumë minuta, por për pak ato minuta sa na i kemi në dispozicion, do të flasim rreth një intervenimi me doktor Remzi Gashi, kirurg visceral. Thash mirë, dok? Po, në rregull është. Remzi Gashi, kirurg visceral. Dok, sot të morëm pak unë nga se pacientja është mbrënda, por zgjodhëm të flasim nga se ka shumë metoda për të si të themi për të rregullu një problematikë e cila është shumë e shpesh tek ne, është pesha e madhe apo njerëzit obez. Dhe janë disa metoda për të trajtu këtë problematikë apo për të zgjidhë në një farë forme. Ne sot do të ndalemi shpejt tek ai gastric sleeve, do thot tek, si themi, të themi zvoglimi i stomakut, ndoshta. Zvoglimi i stomakut ose në popull po e dëgjoj shumë shpesh ngushtimi i stomakut. Do të thëtë është një pej formave të operimit tek pacientat adipoz. Për pos slivit që ne realizuam sot, ekzistojnë edhe metoda tjera, të cila ndoshta tek disa pacienta që kanë për pos adipozitetit edhe smundje metabolike, si që është diabeti 2, si që janë hipertensioni apo probleme me nyje, janë edhe më të efektshme. E këtu hyn pikërisht bypassi i luktit, i cili sa e kam parë në Kosovë nuk është edhe shumë i përhapur. Më i përhapur është slivi. Dhe së fundi është edhe forma e tretë e operacionit, redo operacioni, ku nuk kupton kalimin e një operacioni prej slivit, që është bërë disa vite më parë në bypass. Ne sot realizuam dhe të një sleeve gastrektomi me metodën minimale invazive, me primje të vogla. Operacioni shkoi shumë mirë, do të thotë presim edhe rezultate tash. Do thotë doktor, në cilat raste, nga se do sot të ndalemi vetëm te gastric sleeve, do thotë herave tjera do të ndalemi tek metodat e tjera. Në cilat raste do thonë fakt si themi sugjerohet nga ana juaj? Po shikoj në Gjermani kjo është qartë rregulluar përmes të guidelines edhe përmes të marrjes harxhimeve ose çmimeve ose pagesës prej sigurimit. Personat që kanë një BMI, body mass index mbi 35, do të thotë janë persona potencial. Kjo është indeks tregues, domethënë i gjendjes. Që tregon gjatësinë dhe peshën. Do thotë edhe llogaritet mbi 30 është indikacion diskutabil, është indikacion ku mund të bëhet sleeve dhe bypass i luktit. Në atë rast kur pacienti ka smundje shoqëruese, siç është diabeti, siç janë dhimbjet në nyje apo edhe tensioni i rritur arterial. Përndryshe, BMI mbi 35 mund të bëhet edhe pacient së mundje të shoqëruese të lartë cekura, do të thotë kur personi është vetëm adipoz dhe kur me masa tjera konservative dieta nuk është arritur të humbet pesha. Në të dy rastet, do më thonë, tregojnë rezultate shumë të mira, mirë po tek pacientat që kanë diabet, tension e kështu me radhë, bypass i luktit jep disa efekte më të mira se sa sleeve gastrektomia. Fatmirësisht tashmë dhe tek ne realizohen këto intervenime dhe nuk kemi nevojë që të ikim nga vendi ynë. Fatmirësisht. Unë mendoj se shkumja jashtë vendit për një sleeve gastrektomi ose bypass është absurd edhe nuk ka nevojë askush dalë jashtë vendit. Këtu ofrojnë edhe tek ne, ofrojnë edhe në klinika tjera. Edhe mendoj që në të njëjtën cilësi pacient mund të trajtohen edhe këtu. Përparësia është po ashtu se pacientat do të mbahen në kontrolla postoperative që është shumë e rëndësishme dhe ka një adresë ku të orientohen mas probleme eventuale pas operacionit. Po, cilat janë ndoshta ato indikacionet, kontraindikacionet e mundshme, ndoshta, apo? Po shiko, kontraindikacione absolute nuk mund të themi, ku një pacient dhe më thonë ka mbi peshë, ka smundje shoqëruese, atër është indikacioni absolut. Kontraindikacioni është forma operacionit, pastaj tek pacientat të cilët kanë pas operacioni me heret, edhe tek pacientat të cilët, tek këta pacient nuk mund të realizohet metoda minimale invazive, metoda me prejet e vogla. Por ndryshe, shumë më rëndësish tek kontraindikacionit e përgjithshme, tek çdo pacient duhet të përjashtohet një sëmundje endokrinologjike, e cila mund të ndikojë në mbi pesh. Vetëm pas përjashtimit të këtyre sëmundje, posaçërisht tek femrat, atëherë mund të procedohet operacioni, por ndryshe mund të realizohet operacioni dhe pacienta për shkak të rregullime hormonale prap do të ketë mbi pesh. Kur jemi tek mosha, nga cila moshë mund të fillojë, gjithmonë po flasim ata që janë me njerëzit obez. Shikoj, nuk ka domethënë edhe këtu eksplicit pesh. Të sakt, domethënë vet nuk kam operuar mirë, por kam hasur në literaturë që edhe persona domethënë
në moshën 20 vjeçare, domethënë mund të nënshtrohet një sleeve gastrektomie. Sigurisht që te moshat e reja duhet të shtiren opcionet e tjera. Në Gjermani është si kriter 6 muaj së paku pacientin i nështrohet dietave, të nështrohet ndryshimit të stilit të jetës me aktivitet fizik. Kjo të regon, domethënë edhe një bashkëpunim të pacientit me doktorin, pasi që është shumë e rëndësi para operacionit të ketë një besueshmëri që të vazhdojë edhe pas operacionit. Do thot dhe pas operacionit nuk përfundon e gjitha me ndërhyrje ndoshta, vazhdon tutje me kujdesin. Sëse, do thot pacientat kanë do thot një skim të qartë të ndërtimit të ushqyeshmërisë, themi, në javët e para domethënë fillohet me ushqim të lëngshëm, pastaj të çollë, kështu me radhë disa javë, dhe pastaj do thot duhet të marrin suplemente, posaçërisht vitamina, të cilat do thot prodhohen në pjesën e lukthit që largohet. Dhe për këtë arsye duhet të merret do të thotë suplemente zaventuese. Po cili është vendimi juaj sa i përket këtyre ndërhyrjeve, sa i praktikoni, si do ju drejtoheshi teleshikuesve? Unë personalisht mendoj që kirurgjia bariatrike, që quhet kirurgjia depozitetit, është një fushë rëndë në Evropë. Mirë, po në Evropë ka marrë hëvë shumë të madhe dhe në Kosovë shoh se mbi pesha tash është shumë më e lartë me rritjen e standardit dhe mendoj që është një pjesë e pandashme e kirurgjisë viscerale. Me studime është vërtetuar domethënë se këta pacienta, posaçërisht ata që kanë terapi me diabet, do të thotë kanë arritur që ta redukojnë terapinë në disa raste edhe ta mos të mos marrin terapi fare, edhe rrjedhimisht kur ekziston indikacioni, kur janë shterur mundësitë të tjera, qoftë ndryshimi i stilit të jetës dhe dieta, atëherë duhet të preferohet edhe preferoj. E posaçërisht me metodën minimale invazive, e cila do të thotë është një metodë me pak traumë dhe pacienti shumë shpejt mobilizohet dhe rehabilitohet. Doktor, unë ju falenderoj shumë që ndatë kohë, kohën në çmuar të juajën, edhe do të ritakohemi sërish për të folur rreth temave të tjera dhe rreth metodave të tjera. Ne ju përcjellim për në pjesën e juaj. Të vazhdoj operacionin edhe ta përfundoj. Faleminderit për vizitën. Ju dëshirojmë suksese. Kaloni mirë. Gjithë mirë, dok. Të ndruar të shikues, këtu dhe po e përmbyllim rubrikën Shëndeti për ditën e sotme, sot që unë datë të knaqër ma të se çfarë na tha dhe doktor Remziu, ne do të ritakohemi sërish në të javën që vjen. Miru takofshim.